Arne Slot duhet t'i thot njëri që Florian Wirtz nuk është 10. Ta harroj gjithë ditën, gjithë natën, gjithë vitin. E po doj. Çfarë do lloj gjëje, Ai do. Wirtzi nuk është 10. Wirtzi nuk është 10. Wirtzi është sulmues krahu. Ai Për thon, mu du jam zgjidhja- 10 drash dhe vdiq, thaj. Për mu zgjidhja e Liverpoolit është e thjeshtë. Kalo Wirtz në krah, ul Salah në stol, Szoboszlai AMF, Gakpo në sul, Gakpo sulmues krahu, Ekitike ose Isak sulm. Isak mos e fut, domethënë se ka atë fazë përgatitore që se ka bërë andej këtej. Po do dhe mund të fusësh Ekitike-n që është pak si më shumë formë. Dhe kaq mbaron gjëja. Tani aty ke Liverpooli janë dy grupe. Është grupi që është i rinjve që duan t'ia pasojnë njëri tjetrit dhe grupi i vjetër që duan t'ia pasojnë gjithë Ja, Salah. se grupi i të rinjve, nga që janë tri, as e kanë ide se ç'bëhet atje. Fare, S'kan- zero. Nuk e se kur e thu grup duket sikur janë të organizuar ata. Szoboszlai, Ata janë Szoboszlai vetmes. Szoboszlai është tamam tipiku që është De Pauli me Messi. Kush shko Messi e merr De Pauli nga mrapa? Bodyguard. Kështu është edhe Szoboszlai me Salan. Shef Salan paso Salah. Se është Salah në stol, se është Salah në tribun, Ja, se ja është pason në Salah stol, e?